A e din kush t'ka ra? A e ke pa? Jo, be që kam se u kun mas shpine veç unë e këto se nja kërkan. Mu qu njeri mi ra grues, vallaj veç ai ka lujt meq. Qyre Vlorë, unë e di që ti po menon që Sadiku ka bo qëto unë. Po, në qoftë se s'je e sigurt, e s'ki fakte, unë s'po i mi thonë atina pa fakte. A ka dikush ditëlindjen a? Çka? Hmm? Jo, po menoj me bo diçka për Vlorën edhe m'ja qit një torta. Po, ama mos u mërzit ti, se veç po du me gëzu pak se Po rrin diqysh mërzitshëm. Sa ftyra i ki ti? 100 po m'doket i ki. Ça e pshjell ti kështu? Ti po më flet për ftyrë. Po çfarë ftyre ki ti bre? O Sadik, mos ja nis apet bre vllau, rri rahat qaty. Ku, Veron, a ju ndodhin edhe juve qëto sene si te ona? Po ka janë ndodhin, tash. A e din çka ka ndodh? Çka? Pse kush po të thotë që i kum bo o vllo? Kush ka thonë? Po e thojnë syzat e tua, Sadik. Çka? More mos i beso vllo, mos ju beso se vallahi kanë rrajt. Veç m'i kanë marrë syzat e për me ma lo fajin. Po nali o vëlla, nali o ti, po merr vesh shqip. Unë po mundohna me nal Vlorën mos me çu n'polici, ky ky shkon e çon bën pluhun këtu. Nali o vëlla, di më nal ti.